Në lajme ndër të tjera do të ndiqni. Nga sot zyrtarisht në pikën kufitare të KKV-s gjenden 25 efektiv të Frontex, të cilët do të monitorojnë kufirin në lidhje me emigrantët e palishëm. 4 parcela me lëndë narkotike janë evidentuar në fshatin Gjafaj dhe Kras në Memaliaj. Policia shoqëroi kryetarin e fshatit dhe përgjegjësin e pyjores. Rënja e euros në vendin tonë ka ndikuar në rënjen e inflacionit dhe në rënjen e çmimeve dhe gjithashtu. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7 jeni duke ndjekur edicionin informativ. Nga sot zyrtarisht në pikën kufitare të KKV-s gjenden 25 efektiv të Frontex, të cilët do të monitorojnë kufirin në lidhje me emigrantët e palishëm. Frontex nga sot nisi zyrtarisht misionin e tij për ruajtjen e kufive midis Greqisë dhe Shqipërisë. Në kuadër të këtij misioni mëngjesin e sotun në pikën e kalimit kufitar të KKV-s u zhvillua instruktazhi pjesë teknike operacionit të agjencisë së monitorimit të kufive. Rreth 25 efektiv pjesë e Frontex do të jenë të përqendruar kryesisht për monitorimin e emigrantëve që kalojnë në mënyrë të palishme kufirin. Njëkohësisht do të kryejnë dhe kontrollin e automjeteve pasagjerësh për të shmangur çdo aktivitet të palishëm. Kjo është hera e parë që Frontex do të kryejë një operacion në territorin e një vendi JTB-s. Në total janë rreth 50 oficerë të Frontex, të cilët kanë një marrëveshje pa limit për monitorimin e kufive që lidh Shqipërinë me Greqinë, jo vetëm pikën kufitare të KKV-s, por edhe në pikën kufitare të Kapshticës. Në prezantimin zyrtar të ditës së sotme në pikën kufitare më të madhe në jug të vendit nuk u lejua prezenca e medias. 25 përfaqësues të Frontex të mbritur që brëmbrëmjes së dieshme në pikën kufitare të KKV-s do të qëndrojnë për 3 muaj për monitorimin e kufirit jeshil. Ata do të përqendrohen kryesisht tek emigrantët e palishëm të cilët vijnë nga vendet e treta që kalojnë nëpërmjet pikës kufitare të KKV-s, ndërkohë sipas zburimeve nga policia kufitare ata do të jenë mbështetje edhe të policisë së kufirit për të gjithë kontrollet që ushtrohen gjithë automjetet për të shmangur trafikimet e palishme. Me qëllim të përmirësimit të procedurave dhe metodave të punës së njësisë së përbashkët rregullore e Këshillit të KS 26 tetor 2004 çoi në krijimin e Agjencisë Evropiane për Menaxhimin e Bashkëpunimit Operacional të kufive të jashtëshëm vendeve anëtare të Bashkimit Evropian Frontex. Ndërkohë para 2 vitesh Frontex u zgjerua për të bërë agjencia gardës kufitare dhe roja bregdetare. Mandati i ri i agjencisë dhe rritja e burimeve kanë transformuar Frontex në krahun operacional të BE-s në përgjigjen e saj të vazhdueshme ndaj sfidave të kufive të saj të jashtëm. Frontex është një gur themeli i përpjekjeve të BE-s për të mbrojtur fushën e lirisë, sigurisë dhe drejtësisë, duke ndihmuar me garantimin e një zone të lëvizjes së lirë pa kontrolle të kufive të brendshëm që shumë prej nesh e marrin tashmë të mirëpritur. 4 parcela me lëndë narkotike janë evidentuar sot në fshatin Gjafaj dhe Kras në Memaliaj. Policia shoqëroi kryetarin e fshatit dhe përgjegjësin e pyjores. 300 bim kanabis sative të mbjella në 4 parcele janë zbuluar nga policia në fshatin Gjafaj në Memaliaj. Burime nga policia lokale, bujme dije se evidentimi parcelave me drogu bëhe mundur gjatë një monitorimi nga ajri të policisë të Pelenës, të ndërmarrë në kuadër të luftës kundër kanabisit në vendin tonë. Të njëjtat burime bëjmë dije se për veprën penale në fjalë shoqëruar kryetari fshatit Gjafaj, shtetasi me inicialet LB dhe përgjegjësi pyjor i këtij fshati, shtetasi me inicialet YH. Materialet në ngarkim të kësaj çështjeje i kanë kaluar prokurorisë së Gjirokastrës për hetime të mëtejshme. Duket se fenomeni i kultivimit të lëndëve narkotike vijon të jetë ende një fenomen prezent në qarkun e Gjirokastrës dhe veçanërisht në rrethin të Pelen. Vetëm pak ditë më parë sërish në Memaliaj, blut e këtij qyteti si rezultati i kontrolleve dhe fal operacioneve të ardhura nga qytetarët, goditën 2 raste të tentativës për kultivim të bimëve narkotike, përkatësisht në fshatin Levan dhe Qesarat. Ndërkohë, policia në këtë periudhë që përbën edhe sezoni kur mbillet kanabisi po vijon kontrollet e pandërprera të territorit të Shqipërisë, sidomos monitorimet nga ajri për të parandaluar, evidentuar dhe goditur veprimtaritë kriminale në fushën e narkotikëve. Rënja e euros në vendin tonë ka ndikuar në rënjen e inflacionit dhe rënjen e çmimeve gjithashtu. 2 vitet e fundit nënçmimi i euros në kursin e këmbimit është ndruar në faktorin kryesor për urrjen e inflacionit. Shqipëria është importues neto i mallrave ndaj 1 euro më e liri ka bërë importet më të lira, duke ndikuar në uljen e përgjithshme të nivelit të çmimeve. Sipas për llogaritive të Bankës së Shqipërisë, ndikimi i çmimit të kursit të këmbimit
Vlerësohet të ketë reduktuar inflacionin bazë me 0,3% në 3 muajin e parë të 2019. Inflacioni mesatar në 3 muajin e parë ishte 1,3%, por kontributet e inflacionit të importuar dhe të brendshëm në inflacion total shfaqen më të balancuara në 3 muajin e parë të 2019 se sa më parë. Treguesi presioneve të huaja, 29% zgjerua mesatarisht me 0,1 pikë përqindje në terma vjetor gjatë periudhës janar-shkur 2019. Edhe në këtë 3 mujor janë pasqyruar dinamika të kundërta të çmimeve të huaja dhe të kursit të këmbimit, por me magnitudë pothuajse të njëjtë. Pritja e bizneseve dhe agjentëve financiar për inflacionin pas një viti janë rishikuar sipas vërtimeve të 3 mujorit të parë të vitit 2019. Pritjet e afatshkurtra të konsumatorëve janë rishikuar edhe për këtë 3 mujor. Pritjet e 3 agjentëve ekonomik fillojnë të mbeten poshtë objektivit për inflacion. Bazuar në vërtimin e agjentëve financiar, pritjet e tyre për inflacionin pas 2 dhe 3 vitesh vijojnë të jenë në një nivel më të lartë se pritjet e afatshkurtra, por poshtë vlerës 3%. Inflacioni regjistroi një normë mesatare vjetore 1,6% në 3 mujorin e parë të vitit, duke u reduktuar nga vlera e shënuar në 3 mujorin paraardhës. Rritja që pësuan çmimet e qirave dhe ujit një vit më parë u shtua në fillim të këtij viti, duke sjellë uljen e kontributit të këtyre grupeve në inflacion. Krahas këtij efekti, rritja e çmimeve të shërbimeve u ngandalsua dhe inflacioni i çmimeve bujqësore shënoi një reduktim të fortë në muajin mars. Banka e Shqipërisë analizoi se në këndvështrimin makroekonomik ngadalësimi i inflacionit pasqyroi përcjelljen më të plotë të mbi çmimit të kursit të këmbimit, ngadalësimi i inflacionit në vendet partnere, si dhe efektin e goditjeve të ofertës në çmimet bujqësore. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Një zarf anonim me një plumë të kalibrit 9 mm dërguan adresë të ministrit të brendshëm italian Matteo Salvini. Zarfi u diktuan nga punonjësit e postës së vendit fqinj dhe dorëzuan menjëherë policisë që mbeti brenda tij vetëm plumbi, por asnjë mesazh apo simbol tjetër kërcënues. Mungesa e pullës postale dhe adresa e dërguesit i bën autoritet dyshonin që në fillim gjëra të tilla nuk më trembin e nuk më zbrapsin në punëtime, deklaron Salvini. Më shumë se sa një politik shprehher hipokrite i besoi solidaritetit të miliona italianë që do të shprehen në anë të votës së tyre të dielën, shtoi ai. Para disa ditësh, 2 zarf me plumba ishin nisur në adresë të kryebashkiakut të Torinos, Chiara Appeldino. Gjatë fundjavës, ndërkohë me qindra vjet pjesëmarrës në organizatet antifashiste dhe qendra sociale morën pjesë në një marshim në Milano për të ngritur zërin kundër politikat të Salvini, të cilët i konsideron raciste dhe ksenofobe. Në disa lagje të qytetit verior janë parë të varë nëpër balkone banera kundër Salvinit. Protesta pati javën e kaluar në Napoli, ku të endën ministri i brendshëm refuzua një pritje akull prej vendas të zëmëruar nga komendet i ofenduese për italianët e jugut. Ndjenjatën e tyre shprehin fare qartë pankartat ku thuaj Jugor nuk harojnë apo Salvini ik, Napoli të uren. Presidenti i Shtetit Bashkuar Donald Trump tha se Meksika nuk po bën asgjë për ndaluar migrantë jashtëligjshëm të cilët arrin kufirin jugor në Shtetet e Bashkuara. Trump tha se shumë shpejt Meksika do të përgjigjet për këtë. Qendrimi i Meksikës dhe se njerëzit nga vende të tjera përfshin Meksikën duhet të kenë të drejtën të hyjnë në SBA dhe që taksapaguesit amerikanë duhet të jenë përgjegjës për shpenzimet e mëdha që lidhen me migrimin ilegal. Meksika është gabim dhe se shpejti do të jap një përgjigje, tha Trump përmes një postimi në Twitter. Ai nuk e shtjelloi më shumë se çfarë duhet të përgjigjet të bëhet fjalë. Meksika aktualisht është në presion nga Shtetet e Bashkuara për të ndarur njerëzit që të mos i drejtojnë kufirit jugor. Presidenti amerikan Donald Trump ka kërcënuar me mbylljen e kufirit nëse Meksika nuk bën më shumë për të ndalur migrantët pa dokumenta. Bashkia Evropiane mund të kthejë shkeljet mbi shtetet e së drejtës nga ana e shteteve anëtare në një arsye për të reduktuar përfitimin e tyre nga buxheti i BE-s, duke filluar nga viti 2021, deklaron të martën Komisioneri Evropian i Buxhetit Gunther Oettinger. Jam optimist që kushtet mes shtetit e së drejtës dhe programe europiane buxhetore do të vendosen në dekadet e ardhshme, tha Oettinger, duke shtuar se Parlamenti Evropian ka votuar këtë propozim me indiferencë të gjerë. BE-ja është në një situatë të ngjashme me Poloninë dhe Hungarinë, kundër të cilave ka filluar një proces sanksionesh që njihen si në shtat për shkeljen e shtetit të së drejtës. Këto sanksione në teori mund të sjellin humbjen e të drejtës së votës. Presidenti i ri i Ukrainës saktoi datën 21 korrik si datë zgjedhje të reja dhe shpërndau parlamentin për t'i bërë gati për to. Presidenti Volodymyr Zelensky i bëri të njohur këto veprime me anë të një dekreti që u publikua të martën në faqen e internetit të presidentit. Zgjedhjet do t'i japin Partisë Shërbëtore të Popullit të zotit Zelensky një shans për të siguruar për herë të parë vendet në parlamentin që është zotruar nga prokraste e ish-presidentit Poroshenko. 41 vjeçari pa përvojë në politikë fitoi bindshëm ndaj zotit Poroshenko muajin e kaluar, duke vënë në qendër të fushatës varfërinë të thellë dhe korrupsionin që kishte shoqëruar administratën e ish-presidentit Poroshenko. Zelensky është një komedian dhe vetmja përvojë politike e tij ishte portretizimi i një presidenti në një program televiziv popullor.
Në fjalimin e tij pas inaugurimit ai tha se objektivi i tij kryesor ishte të arrinte një arpushim me Ukrainën lindore, ku trupat qeveritar luftojnë për 5 vitesh me separatistë mbështetur nga Rusia, si një konflikt që ka shkaktuar vdekjen rreth 13.000 vetëve. Zoti Zelensky ka premtuar se do të vazhdojnë në rrugën pro-perëndimore të Ukrainës, po përtej kësaj, programi i tij politik nuk ka marrë ende formë. Ai deklaroi gjithashtu se administrata e tij e re është e gatshme për dialog me Rusin, por zënësi Kreml Dmitri Peskov tha se presidenti Vladimir Putin nuk ka në plan të takohet me zotin Zelensky dhe nuk do ta uronte për zgjedhjet. Duke lënë pas zhvillimet nga rajoni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend dhe përshëndrohemi tek fusha e sportit. Nisi dje në Gjirokaster kampionati i mini futbollit midis bizneseve, institucioneve dhe njësive administrative. Një tjetër aktivitet kulturor ju shtua gjatë ditës së dieshme qytetit të Gjirokastrës. Bashkia e qytetit Gurë dhe Agjencia e Kulturës çelën dje kampionatin e mini futbollit midis bizneseve, institucioneve dhe njësive administrative në administrimin e kësaj bashkie. Kudreta Likaj, drejtori i Agjencisë së Kulturës Gjirokaster, bërë me dije se janë 16 ekipe që do të marrin pjesë në këtë kampionat, në total me 15 ndeshje. Po sipas tij, ky është kampionati i dytë që zhvillohet në Gjirokaster, dhe ashtu si një vit më parë, edhe këtë vit pritshmëritë janë të mira. Bashkia Gjirokaster dhe Agjencia e Kulturës organizojnë sot ditën e parë ose çeljen e kampionatit të mini futbollit të zonave administrative, të biznesit dhe të institucioneve të Bashkisë Gjirokaster. Janë 16 ekipe, do të ketë 15 ndeshje. Ndeshjet e para janë me eliminim dhe në finale që e cila do të zhvillohet në datë 30, do të thënë prej datës 21 deri në datë 30, do të ketë ndeshje për natë, nga ora 18 deri në orën 21. Është një aktivitet që vitin e shkuar është pritur shumë mirë, dhe mendoj që edhe këtë vit do të pritet shumë mirë. Edhe sot interesimi është goxha i madh. Mos harrojmë që sot është vetëm dita e parë e çeljes së këtij aktiviteti. Finalja e madhe e kampionatit të mini futbollit në Gjirokaster do të zhvillohet më 31 maj. Për rreth 10 ditë, skuadra që përfaqësojnë bizneset, institucionet apo njësitë administrative do të luajnë mes tyre për të triumfuar skuadra më e mirë, e cila do të ngrehet dhe trofeun e këtij kampionati. Ekipi luftëtarit pas 2 viteve ka shlyer detyrime ndaj trajnerit serb Milikovic, për të cilën flitet se do të rikthehet në Gjirokaster. Pas afro 2 vitesh polemika, gjyqi dhe tentativa për rikthim, klubi luftëtarit ka gjetur më në fund marrëveshje me trajnerin serb Mladen Milinkovic. Pas ultimatumit të vendosur nga FIFA, klubi Gjirokastrit ka shpejtuar për të shlyer të gjithë borxhin që kishte ndaj trajnerit serb për periudhën kur ai punoi te luftëtari në sezonin 2016-2017. Mësuese ditët e fundit në llogarinë bankare të Milinkovic kanë kaluar 15.000 euro dhe kësaj klubi ka shmangur një penalizim të mundshëm nga FIFA. Ndërkohë vlen të theksojë se trajneri serb u kontaktua nga luftëtari në fund të muajit janar përpara se drejtuesi të emërojë në pakinë Julian Hamatajn. Në atë kohë Milinkovic vendos si kush për rikthimin e shlyerjes totale të borxhit që të niste punën, mirëpo drejtuesit Gjirokastrit nuk ja plotësuan këtë kërkesë në janar, ndërsa tashmë që kampionati po shkon drejt fundit, nisur dhe nga urdhri FIFA-s, drejtuesit luftëtar detyruan të bënin pagesën në kohë. Mirëpo nga sa mësohet, Milinkovic është sërish një tentativë bice për stolin Gjirokastrit pas largimit të Hamatajt. Raportet e serb me drejtuesit pavarësisht polemika në vitin e kaluar, tashmë janë më të mira. Nuk është çudi që Milinkovic të pranojë ofertën për drejtuar sërish Gjirokastritet. Përqendrohemi në këto momente në parashikimin e motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim.
Gjirokaster.online. Faqja e zërit tonë të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokaster online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkët. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëmirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.